Vlezër të dashur, pa diskutim se prej pjesës së njeriut në këtë dynja është që ai është gabimtar. Pra, në këtë botë nuk ka njeri që nuk gabon. Çdo kush, dikush gabimin e ka më të madh, dikush e ka më të vogël, por absolutisht nuk mundet njeriu që të jetë i pastër pa asnjë gabim. Ky saktimi i Allahut Azza wa Jall, sikurse e ka treguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith të saktë ku thotë çdo bir i Ademit është gabimtar, por më i miri prej tyre është ai i cili pendohet, kthehet tek Zoti i gjithësisë. Pra pa diskutim që do të gabojmë. Mirë pa jo çfarë dua të trajtoj bashk dhe lusallahu në zëvëgjër të najapi sinceritet në fjallët tona, në vebra tona, ato fjallët të dalin nga zemrë dhe shkojnë zemrë, është se si e trajton besimtari gabimin, pas i ka rënë gabim. Pra nëse në moment të bije gabim, atere nëse din të trajtosh këtë gabim, atere kë ngel të gato të cilët Allahu Zewajel, si shtot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nëse ju o njerëz nuk do të gabonit, Allahu Zewajel do të vinte me disa njerëz tjerë, të cilët gabojnë, dhe çfarë? I kërkojnë falje Allahu subhanahu wa taala. Kur njeriu gabon, duhet ta trajtoj atë më një herë me kërkim falje. Kthehet tek Zoti i gjithësisë. E din se i rishit i këmba, por më një herë pendohet dhe ka frikë Zotin e gjithësisë. Hadith i bukur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ku i drejtohet dy nga shokëve të tij, dhe pa diskutim që i drejtohet gjithë umetit të tij, dhe pa diskutim që drejtohet ty drejt për së drejti, është hadithi që thot Muhamedi alaihi salatu wasalam, frikësojë Allahut Azza wa Jall kudo që të jesh. Pra besimtari e ka frikë Zotin e gjithësisë kudo që është, sido që të jetë, në çfarëdo gjendje që është, në çfarëdo vendi që ndodhet. E ka frikë Zotin e gjithësisë, edhe pse gabon, ai nuk heziton që të kthehet dhe të pendohet tek Allahu Azza wa Jall. Nuk ka ndonjë vepër, o vëllezër, që e pastron njeriu nga gabimet e tij sikur se e bën pendimin. Vërtetësia për këtë fjalë të dërguar të Allahut Azza wa Jall Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë: pendimi e pastron njeriu nga gjunahet plotësisht. Dhe ai cili pendohet në lidhje me gjunahun është sikur se nuk e ka bërë atë fare. Pra si e trajton një besimtar gabimin? Me një herë din se nëse pendohet, Allahu Azza wa Jall ja fshin. E fshin Zoti i gjithësisë, dhe ky gabim, sikur se thot Muhamedi alayhi salatu wasalam, është sikur se nuk e ke bërë fare. Pra nuk ngelet në memorje. Por o vëllezër, t'jeni të sigurt, nëse pendimi është i sinqert, kthehesh tek Allahu Azza wa Jall me zemër të pikulluar, duke u penduar për atë çfarë ke vepruar nga gabimet, dhe duke vendosur tek Zoti yt që nuk do të kthehesh më tek ai gabim, dhe duke lutur Allahut Azza wa Jall që t'japi forcë, dhe duke shtuar veprat e mira, pa diskutim se ky gabim shlyhet, fshihet dhe nuk mbetet tek njeriu asgjë. Prandaj besimtari nuk heziton që më një herë pasi e bën një gabim e pason atë me një të mirë. Kështu vardon hadithi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: wa atbi sayyatan hasanatan tamhuha, dhe ndiqe gabimin, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, me një të mirë që ta pastrosh atë gabim. Sepse gabimi thash është njerëzor, kurse faji, Allahu na ruajt, është djallëzor. E ku është dallimi mes gabimit dhe fajit? Dallimi është se ai që bën gabim dhe quhet pra gabim,
kur njeriu pendohet pa dashje, e bën diçka që nuk është konform rregullave që ka urdhëruar Zoti i Gjithësisë, i hak dikujt pa dashje, më njëherë shkon dhe i kërkon halalin, më njëherë bën një vepër të mirë. Pse? Rregulli i artë që ndodhet në Kur'an, por ka nevojë nga ne që të shfletohet ky libër i bukur, libri i Zotit Gjithësisë. Fjala e Allahut Azza wa Jall është shumë e nevojshme që të shfletohet dhe të mos mbahet për bukuri shtëpia tona. Çfarë thot Allahu Azza wa Jall në Kur'an? Ndodhia e atit personit që vjen tek i dërguar i Zotit Gjithësisë dhe i thot: "O i dërguar i Allahut, thotë unë kam bërë një gjëna, kam bërë gabim, ja ku jam, me gjuko." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hesht, pasi e falin namazin, thotë: "Ku është ai i cili më pyeti pak më parë?" Thotë: "Ja i dërguar i Allahut, këtu jam." Allahu më zbriti Kur'an, ku thotë Zoti i Gjithësisë: "Innal hasanati yudhibna sayyi'at." Veprat e mira i shlyjnë gabimet. O i dërguar Allahu thot: "A vetëm për mua është kjo?" Pra deshi ta bënte pak të ngushtë të rrethin, vetëm ai dhe Zoti i tij. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka ardhur mëshirë për gjithë njerëzimin, pa diskutim i tha të kundërtën: "Bel, përkundrazi, linasi xhamia, për të gjithë njerëzit, për gjithë besimtarët, të cilët gabojnë dhe kthehen, pendohen, kurse faji është se njeriu ngul këmbë te gabimi i tij, e përsërit atë, vazhdon edhe e te i kalon, e te i kalon dhe nuk e kanë mendje që të pendohet dhe thot: "O Zoti im, fal." Vëllezër, të thuash: "O Zot, më fal," është me të vërtet dhuratë e madhe nga Allahu Azza wa Jall. Sa ta cilët, ose atyre të cilëve Zoti ja mundëson që të thotë këtë fjalë, pra që thotë: "O Zot, më fal," pjesa tjetër është në dorë të mëshiruesit. Kur ti thua: "O Zot, më fal," atëherë sigurisht është hadithi tjetër i bukur i Muhamedit alayhis salam që thotë: "E din robi im që ka Zot, i cili të merr përgjegjësi për gabimet, e nëse pendohesh dhe kthehesh, ai të fal." E kam falur. Nuk ka diskutim, pra kjo çështje, pjesa e dytë, ngelet tek mëshiruesi. Për këtë arsye thot Umar radhiyallahu anhu: "Nuk e kam prekupimin thot aq të madh se do të pranohet apo jo duaja, saqë kam prekupimin dhe interesin sa do të mundësohet mua që t'i lutem Zotit tim, që them: "O Zot, më fal." E besimtari pra nuk e trajton gjinahun, gabimin, si diçka kalimtare, diçka e vogël. Përkundrazi, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na këshillon dhe thot: "Keni kujdes dhe ato gjinahet e vogla të cilat ju i nënvlerësoni. Ju duket diçka e vogël. Keni kujdes sa ata nëse bashkohen të gjitha bashk, e humbin njeriu. E largojnë nga rruga vërtet." Allahu na ruaj të largojnë nga mëshira e Zotit Gjithësisë. Pra, nëse gabon, sa do i vogël qoftë gabimi, mos thuaj se hasë s'ka gjë, diçka e vogël. Sikur se thonë dietarët, besimtari i mirë e shikon atë gabimin e vogël si një mal i cili dëshiron është gati që t'i bjerë mbi kokë. Pse? Sepse nuk shikon se sa i madh është gabimi, por shikon se kujt po ja bën kë gabim. Pra, me kë ka të bëjë? Me Allahun subhanahu wa taala. Me më të madhin, Zotin e Gjithësisë, plot fuqishmin. Pra, kur e bën gabimin, mos e nënvlerëso se nga gabimet që bëjnë njerëzit, arse e nënvlerësojnë duke i vlerësuar gjënat të vogla. Duke thënë se s'ka gjë gjëna e vogël. Jo vëllai dashur. Po kështu, si e trajtojmë në gabimin? Normale, kur njëri u gabon dhe do të gabosh o vlaj dashur, atëhere mos u mërzit, mos u lodh, mos u plogështot duke i kërkuar falja Allahut Azza wa Jall.
Pra, gabove. E vendose të kalla Azogjel që do të pëndohë me sinceritet. Vendose që nuk do të kthehesh më. Mirë po njëri, për sëri kthehesh. Mos e zito prap të pëndohër dhe të kthehesh të kalla Azogjel. I drejtohëm çdo muslimani dhe muslimani. I cili mund tjetë në këtë gjendje që lodhet, mërzit e të du mërzit, a pëndohë, pëndohë dhe të se s'ka gjësë e gjëna i vogën. O vla i dashur, ajo që arti duhet mërzitesh dhe të lodhesh dhe plokshtohesh, është gjënahu. Jo kërkimi falje nga Allah subhanahu wa taala. Jo ti kërkosh falje Zotit gjithësisë. Nuk ka problem se ka bën. Por ka problem nëse nuk pendohesh. Por ka problem shumë madh nëse ti nuk di ta trajtosh pra këtë gabim. Që të kthehesh tek Allah ose o xhel, ti thua Zotit tat, o Zot, un jam njeri, gabova. Por e di që ti je Zoti im i vërtet. Ti je i cili do të marrësh përgjegjësi. Të këti o Zot do kthehem një dit, dëshiroj o Zot i gjësit që të kthehem e zemër të pastër, të mos kem as një gjëna, mbi shpatu la, dëshiroj o Zot i gjësit që ftyra ime të ndriqoj, kur dalë para teje, dëshiroj o Zot i gjësit që me mëshirën tate, të mbësh nga banuar të gjenetit. O Zot, gabimin tim, ma falë, ma shlyje, ma hiqë, ti e i cili, ke thënë në Kur'an, për Allah në Zotet, kur fletë Zoti për vetën e ti, thotë, Gafiri dhëm o kabili të u, aji është falsi i gjënaveve, falsi i gabimeve, dhe aji është i cili pranon pendimet e robëve ti. O Zoti gjësisë, ja, unë jam para teje, kërkoj falje dhe mëshirë, se ti e i plot fuqishmi, pale i entate, nuk ndodhë asgjë. Nëse ti me të vërtet, e ke këtë ndjesi në zemër, i drejtohesh Allahut dhe zëgjel, me këto fjalë, pas gabimit, do të gjesh Allah në Zogjel më shiruas. Do të gjesh më shirën e Zotit gjësis pa diskutim. Ti jesh i bindur, që thotë Muhammedi Ali Salatu Selam, lutuni të këllahu Zogjel, dhe ju një jeni të bindur, se Zotit gjësis i të gjonë dhe i përgjigje duhet e tuja. E lusë Allah në sëmanë dhala në falë në më shiroj, e lusë Zotit gjësis në rrugën e drejt në uzaj. Wa kula hadhur kaulu wa astagfirullah li wa lakum fa astagfiru, innehu wa ghafur rahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. O salatu o selamu ala ashrafi l'anbijaj o l'mursalin Muhammedin sallallahu aleyhi o selam o ala sahbihi o ala menit teba hedjehu ila jo midin. Falenderimit i takojnë Allahu të zogjen, Zotit vërtet vetën bashak. Pa që dhe begati Allahu të qofshimi Muhammedin aleyhi salatu o selam. Vullën e pejgamberve, njeri u më të dashu të këllahu zogjen, atët e cilën dërgoj Zotit gjësis më shirë për gjithë njëzimin, edukatorin dhe mësuesin më të mirë që ka parë kjo tokë, mi familjet i ndëruar, shokët e një besnik, dhe me gjithë ata cilët ndoqën rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam hap pas hapi deri në momentin e fundit. Dhe diçka tjetër që është shumë e rëndësishme vëllezër, se si e trajton besimtari gabimin dhe si ndryshon jetën e tij dhe dëshiron që të jetë në krahun atyre të cilët janë pozitiv, duke qenë me Allahun azza wa jall, duke lutur Zotin për mëshirë dhe falje, është se asnjëherë nuk duhet thuash se këtë gabim e bën të tjerë shumë. E shpeshere të gjojnë, po gjithë e bëjnë dhe, po dhe kjo e bëjnë, dhe e bëjnë, dhe kjo që të bëjnë, të mashtronë, dhe thua se gjithë e bëjnë të gabim, e atyre, pse unë duhet jenë veç, pse duhet veçohem, e para, ti e nga ta cilët këtë dëshmuar dhe këtë thëmë, La ilaha illallah, Muhammedun Rasulullah, nuk ka të adhuruar tjetër me drejtë veç Allahut, pra s'ka Zot tjetër veç Allahut azza wa xal, dhe se Muhamedi është robi i dërguar i tij. Kjo dëshmi të veçon ty nga njerëzit pa diskutim. Dhe e dyta, mos e harro se Allahu azza wa xal thot në Kur'an, Zoti i gjithësisë thot këtë: Kullu nafsin bima kasabat rahina. Çdo shpirt është i varur me atë çfarë ka vepruar, pra është peng i veprave të tij. Absolutisht, mos mendo se do të shpëtosh, duke thënë Zoti gjithësisht, shiko se këtë gabim e ka bërë dhe ky, pa ka bërë dhe ky, pa ka bërë gjithë njerëzit. Ka ardhur i vetëm të dynja, dhe do të shkosh i vetëm nga kjo dynja. Ashtu si shka ardhur, tema që trajtuam radhën një kaloi, ashtu si shka ardhur në këtë dynja, i zhveshur, pa asgjë, ashtu do të ikish nga kjo dynja, dhe nuk do të jetë argument asnjëherë vllai dashur. Se dhe shoku ime bën këtë gabim. Po dhe kjo e bën këtë gabim. Absolutisht, çdo njeri
është peng i veprave të tij. Çdo njeri mundohet, çdo besimtar mundohet që të ketë lidhje të ngushtë me Zotin e tij, që t'i kërkojë Allahut të jetë falje, se e din se ai është i vetëm. Nuk e ndihmon kush kur dalin para Allahut subhanallahu teala. Edhe kjo është një nga arsyet që shumë njerëz i shikojnë që nuk kthehen nga rruga e gabuar për shkak të shokëve, për shkak se këtë shumë e veprojnë emerat dhe mashtrohet. Jo, vëllai dashur, nuk e trajton besimtari gabimin në këtë formë, por ai e trajton gabimin si diçka shumë të madhe që është që ka të bëjë drejt për së drejti me Zotin e tij dhe i drejtohet Allahut Azza wa Jall për falje, për mëshirë. E lut Zotin e gjithësisë, Zotin tonë të vërtet vetëm pashok na falë nga mëshirë. O Zotin, ti lutemi, nuk kemi Zot tjetër veç teje, te ti drejtohemi, o Zot i gjithësisë, na bën nga ata cilët i themi fjalë dhe praktikojmë më të mirat e tyre. O Zotin, ynë të lutemi ti që të mos dalë asnjë nga kjo shtëpi. Përveç se ti e ke falur, përveç se ti e ke mëshiruar, përveç se ti e ke gëzuar, përveç se ti e ke lumturuar, përveç se ti o Zot i gjithësisë ja ke larguar çdo breng, çdo hall, çdo stres kësaj dhunjaje. Ti je vetëm pashok, ti je plotfuqishmi, nuk ka Zot tjetër veç teje. Te këti o Zot drejtohemi, o Zot ynë të lutemi ty që të mos dalë asnjë nga kjo shtëpi, përveç se ti je i kënaqur me të. O Zot i gjithësisë, kënaqësinë ta kërkojmë. O Zot ynë na bën nga banorët e xhenetit Firdaus. O Zot i gjithësisë, na mundëso përpara vdekjes një pendim sinqert, momentin e vdekjes shqiptimin e fjalës së bukur, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, e pas vdekjes mirësi dhe xhenetet e larta. O Zot ynë na fal dhe na mëshiro. Inna Allahu malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ja ju alladhina amenu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqim salat.